Liçeni i Dugagjinit nuk mund të vizitohet më nga qytetarët. Aty mund të shkojnë vetëm persona zyrtar të kompanisë rajonale të ujësillësit Gjakova dhe atë vetëm për punë. Janë këta të fundit që morën këtë vendim që është në pronësi të kësaj ndërmarjeje publike. Me qenë se fillimi i sezonës pranverore provokon frekuentim më të lartë të njerëzve, jemi të detyruar të informojmë opinionin publik për ndalesat të cilat na obligon ligji. Punonjësit e KRU Gjakova u ankuan se çdo fundjavë largojnë beturina me thas e kontenier të mëdhenj nga liçeni, të cilat i hedhin vizitorët. Vetëm për një ditë, vitin e kaluar punëtorët e kompanisë rajonale të ujësillësit Gjakova nga liçeni i Dugagjinit kanë larguar 29 kontenier me beturina. Ndonëse gjakovarët nuk e mohojnë ndotjen, ankuan për këtë vendim. Si pas tyre, ky liçej është një ndër vendet e pakta që mund ta shfrytëzojnë për relaksim brenda qytetit. Mujnë i marrë një punëtor, ose ta vëtimnojnë kamerat, ku mujnë edhe mi denu ata keshbërësit që i hudhin beturinat të shfrytë. Me vetë një është shkukëza, s'ka nesën tjetër, s'ka në punë tjetër. KRU Gjakova i tha klanit se për këtë vendim janë bazuar në udhëzimin administrativ për përcaktimin e zonave të mbrojtura sanitare të burimeve të ujit, i krijuar nga Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor.